Urimin e Pashkëve për besimtarët katolik, presidenti i Republikës e ka përcjell nga qyteti i Shkodrës, por kryes besimtarëve Bujar Nishani është drejtuar dhe politikanëve duke kërkuar më tepër përgjithshmëri. Aktorët e politikës shqiptare duhet të marrin përsipër përgjegjësitë që përfaqëson mandati i tyre, angazhimi i tyre dhe raporti që ata kanë me shoqërinë dhe institucionet e shtetit shqiptar. Më e mira nuk vjen vetëm me fjalë, vetëm me retorikë, vetëm me deklarata. Më mira vjen me angazhim, vjen me punë, vjen duke dhënë shembullin të parë të politikanët të integritetit, të dinjitetit, të punës, të ndershmërisë.